që, të, që Rama ta realizonte këtë vjedhje të madhe dhe këtë korruptim të madh të, të qeverisë të vendit, i duhej patjetër të kapte opozitën. Dhe hapi parë që bëri ishte pikërisht ky, kapja e opozitës nëpërmjet Bashës dhe prandaj u shkaktua dhe kriza në Partinë Demokratike. Kjo është arsyeja pse u fut në krizë Partia Demokratike për shkak të kësaj ndërhyrje brutale të pushtetit dhe korruptimit të elementëve të opozitës. Ky është skandal i madh që ka ndodhur, të cilën ne u përpoqëm dhe po përpiqemi ta zgjidhim dhe ta riparojmë, sepse kini parasysh, shikojni deklaratat e Ramës, deri dje ishin deklarata dashurie. Mani mend me Bashën ishin këmbimet e deklaratave, unë ty të kam, unë ty të dua, apo jo. Për të ardhur ke deklaratat e ashpra tashmë me opozitën e vërtet që po krijohet aty. Sepse doli nga kontroli kapja e opozitës. Për të ardhur më pas të kjo bisedë që kemi, në raport me presidentin e vendit, kini parasysh që presidenti është zhveshur nga shumë kompetenca që ka patur, dhe ka humbur roli i tij si balancues në skemën e kontrolit të balancës së pushteteve. Në mënyrë të vazhdueshme, kohë pas kohë, presidentit, sidomos kohët e fundit, janë hequr kompetencat që ka qenë Këshilli në kryet Këshillit. Me ndryshimet për reformën drejtësi. Po. Po, ja bërë me marveshjen e të dyja partive. Në 21 prillit, si dje, në 2008. 2008. Berisha Ram. Jo, ka vazhduar dhe më tutje në raport... Reforma drejtësi, e riprekun. Në raport me presidentin, presidenti ka humbur rolin që ka patur si pjesë në mekanizmin e kontrolit dhe balancës në... Ka qenë kryetari i Këshillit të Lartë Drejtësisë dhe nuk është rifërmutuar. Ka pas impakt në drejtësi, ka pas impakt në pjesën e kryekomandantit forcave të armatosura e tjerë. Dhe po të shohësh, sot presidentit i ka ngel vetëm fjala. Dhe fjala sigurisht i ka pesh kur vjen nga presidenti i Republikës. Dhe e gjithë loja që bëhet është pikërisht për të pasur një president edhe pagoj në të ardhmen.